Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në së me Ministrën e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërbala do të udhtojnë drejtë Shëbas. Osmani dhe Gërbala do të marim pjesë në punimet asamblese përgjithshme, për, për diri sa akoma nuk është bërë asgjë zurtare, përfshirë edhe agendem, por që nga presidenca në kam bërë të ditur për të kënë, se të djelen do të jepen të gjitha detajet për mes një njëftimi zurtare.